se vini në friend zone dhe kemi njësur me një nga këngët më të dëgjuara dhe më të pëlqyera të Eurovision ndër vite në fakt, sepse sonte nis gjysmë finalja e parë e Eurovisionit, ku ne nuk kemi lodhur të theksojmë gati çdo ditë në program, që Ronela Hajadi performon e para. Do dojt isha dhe unë ardhin, se me sa shë i kam të gjitha mundësit, por që nuk kisha kohë, sepse jam live çdo ditë në mësëm. E di, Ljesa, e di, madje propozimet shumë të të kanë ardhur për gjatë këtyre ditëve për që dhe ti pjesë e Eurovision, por ama normalisht friendzone është shumë më i rëndësishëm se sa Eurovisioni. Për te isha kafe, sot është një mbrëmje ku neve pa tjetër duhet shijojmë mbi të gjitha performanse e Ronela Hajadit dhe mbi të gjitha të bëjmë tifo për Shqipërinë tek sa këtë vit kemi shanse me të vërtet shumë të mira përsa i përket kalimit në finale, po e po, por pse jo dhe për të luftuar për vëndet e para. Gjithsesi, në friendzone si gjithmonë jemi së bashku për të diskutuar të rejat më të fundin nga bota e showbizit. Çfarë ka ndodhur, cilat kanë qenë lajmet më të diskutuara, le të themi kështu, sheshimi i disa raporteve ose disa debateve që ne mendonin se kishin qenë të tilla, por ama me sa duket më nëpërmjet statusëve të ndryshme tashmë janë vërtetuar që raportet midis Beatrixës dhe Angelit janë më se okay, por ama do të flasim pak edhe për sa i përket disa lajmeve që na vijnë pikërisht nga Eurovisioni dhe drejt për drejt nga Torino. Ndërkohë Ardit, një nga emrat më të njohur ka bërë një deklaratë shokuese, duke thënë se nëse undrohet, atëherë ka dhënë disa shpjegime të çuditshme, po flasim pikërisht për Elon Musk, duke qenë se me sa duket miliarderi i njohur pas ka disa kërcënime fatkeqësisht, por do të flasim pak më vonë përsa i përket këtyre detajeve dhe gjithë kësaj zhurmë që po bëhet rreth emrit të Elon Musk. Ljesa, ditën e djeshme është bërë zhurmë në fakt edhe përsa i përket publikimit të një materiali të ri muzikor teksa Alban Skënderaj, disa orë më parë solli këngën e tij më të re dhe pikërisht me të ne hapim Friend Zone ditën e sotme. Isabel, Isabel, be, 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 valje, angel, Isabel, Isabel, be, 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 Ardit nuk është herë e parë në fakt që Albani bën një këngë me titull emër, duke qenë se ka publikuar dhe Lea në vite më herët, ndoshta është thjesht le të themi një frymëzim që artisti ka Joli, pastaj që erdhi Joli më pas disa përvojnë sa kosha. Qa? Lea, Isabel, Ljesa. Wow, falidhje, se ku e gjeti... Titull i këngës radhës së Albani do tjetë Ljesa. Ku më ja, Lea, Izabel, pak e vështirë për tekstin Ardit, po unë them që fokusohemi tek tërat më të fundit nga bota e showbizit, sepse realisht ka pasur shumë diskutime gjatë orëve të fundit dhe sigurisht do ta nisim me Kevina Kthjellën, apo do nisim me një reagim. Do ta nisim me Dubai, që është vërteta me atë fenomenin të cilin ne diskutuam edhe ditën e djeshme. Enca ishte e para nga vajzat e cila ishte akuzuar për fenomenin e famshëm Dubai Porta Poti, por ama një ndër emrat e tjerë të akuzuar për sa i përket këtij fenomeni. Akuzuar fjalë madhe, por çfarë mendon? Komentuar për sa i përket pushimeve që ajo ka kaluar në Dubai me foton e fundit që ka shpublikuar vetëm pak ditë më parë. Kevina ka vendosur që të reagojë, që është e vërteta, me anë të disa storyve që ka publikuar në rrjetet sociale. Dhe menjëherë pas videove të cilat u bën virale dhe shumë njerëz nisin të vendosnin gishtin tek Kevina, por ajo ka treguar nëpërmjet këtyre storyve që asgjë nuk është e vërtetë. Por shqyrë që doli një tipe e cila është pjesë e këtij fenomeni që të kishit me çfarë të merrni këto ditë. Presim të ndalë ndonjëra, tani duke bërë diçka tjetër akoma edhe më shumë të turpshme që të na shani. Ndërkohë me plot gojën, them ajo pa pikë turpi, mos më komentoni më, pra po përdor terma me të vërtet shumë të zgjedhur për të komentuar atë çfarë Kevina ka thënë, por në fund të ditës dhe thelbi i të gjithë këtyre komenteve që modeli i njohur ka realizuar është për të treguar gjithve se nuk ka lidhje me atë i cili po provon të jetë nga skandalet më të mëdha që është vërtetë. Po, një nga më të diskutuara, sidomos kohët e fundit pasi u publikua edhe një video që personalisht nuk e kam parë ditë po nisë, nuk po flas. Mos e shikur Ljesa. Me detaje. Jeta jote do jetë më njësoj. Jo, po e frikshme. Tani do të ndalem pak tek Luana Vjollca në fakt, sepse më në fund është publikuar një video edhe një foto në profilin e moderatorës së njohur, ku mund të zbulojmë pak më shumë për sa i përket situatës që ajo ka dashur ndoshta të nxjerr gradualisht në parë për sa i përket një projekti që do të vijë shumë shpejt. Këtu jemi duke e parë Luanën në 15 vite karrierë, pra në ekran dhe duke treguar emisione të ndryshme ku moderatorja e njohur ka marrë pjesë dhe si ka nisur dhe është rritur gradualisht karriera dhe imazhi i saj dhe dashuria që publiku ka tani më për Luanën në vitet e fundit. Ndërkohë të nësot më është publikuar një foto ku Luana ka shkruar thuaje. Ka bërë dhe tag edhe një faqe në Instagram, duke qenë se është hapur një faqe përsa e përket thuaje, që është një nga projektet që Luana Vjollca do
të sjellë shumë shpejt e klikova në fak dhe nga fotot që janë publikuar në këtë faqe Instagrami, duket se bëhet fjalë për një material muzikor. Të paktën kështu të lëm fotot edhe ato. Po, indicjet e para për të kuptuar, sepse Luana vet nuk është se ka dhënë detaje për sa i përket thuaje, por ama në një le të themi shkrim që bëri pak kohë më parë kur foli për shkëputjen nga Top Channel, ajo tregoi se do të vi shumë shpejt me një projekt personal që do t'i dedikohet vajzave dhe grave, do të thuhet, do të titullohet thuaje. Tani kjo na bë pak konfuze, mund të jetë një projekt televiziv, por ama mund të jetë një material muzikor me këtë titull. Pikërisht në fakt edhe në videon që ne vejishim duke parë aktualisht, në fund fare ishte Luana e cila deklaronte se zëri i çdo gruaje dhe vajze është më i fuqishëm në botë, duke qenë se qenia e gruas dhe e vajzës është edhe më e forta dhe më e rëndësishmja. Kështu që duket sikur Luana po përgatitet realisht për diçka shumë të madhe dhe jo më kot edhe një vëmendje me të vërtetë shumë e rëndësishme, po i drejtohet profilit të saj të Instagramit për vetë faktin siç e komentuam ditën e djeshme që fshiu çdo lloj postimi për të marrë vëmendje pikërisht te kjo video e cila tregon karrierën e saj, por jam i bindur që ka edhe një mesazh të fshehur brenda dhe ndoshta ne mund ta kemi zbuluar deri diku. Por të shohim vetëm koha do ta tregoj se për çfarë bëhet fjalë në të vërtetë dhe çfarë do të na thotë Luana Vjollca. Por ama ajo çfarë na ka thënë Soni Male në mbrëmjen e djeshme në kurtin e Peter Panit teksa ka qenë e ftuar, ishte me të vërtetë shumë e rëndësishme dhe teksa foli për jetën personale, por edhe mbi raportin me ish partnerin e saj balerinë e njohur Miko Lukareli, na bëri të gjithëve mjaft përshtypje. Njëri nga fëmijët e pyeti Sonin se si ishte marrëdhënia e saj me ish bashkëshortin dhe a e ka ajo shok babain e vajzës. Dhe këngëtarja u përgjigj me këtë lloj forme: me babain e vajzës time nuk jetojmë në një shtëpi, por me lumturinë e anës ne jemi shok. Bashkëpunojmë me njëri tjetrin për surprizat të ndryshme për të. Për lumturinë e anës në fund të ditës e vën primare lumturinë e saj pavarësisht se nuk jetojmë me njëri tjetrin dhe mendoj që kështu duhet të jetë edhe për çiftet, mamin dhe babin që nuk jetojnë në të njëjtën shtëpi kur kanë fëmijë. Edhe shumë mirë që të kenë gjut për bashkët dhe të merren vesh për lumturinë e fëmijëve të tyre është gjëja më e rëndësishme dhe unë dhe Mirko këtë gjë e kemi. Një mesazh shumë e bukur në fakt nga Soni Male për të gjitha ata prindër që nuk jetojnë me njëri tjetrin, që janë divorcuar ama ndajnë fëmijët së bashku dhe për shëndetin e fëmijës patjetër që duhet të ketë një komunikim sa më të mirë mes çiftit apo prindërve të fëmijës. Ndërkohë tani të ndalemi tek një dasëm mardi, duke qenë se boksieri i njohur Robin Krasniqi ka dhënë fund beqarisë me partnerin e tij Marigona. Dhe ditën e djeshme ata kanë patur edhe dasmën e tyre, kupton, mbeti një dasmë madhështore, edhe nga fustani e dallojmë dhe nga Marigona që duket realisht si një princeshë, salla që ishte plot me të ftuar edhe personazh të njohur, në fakt ishin pjesë e dasmës si Labinot Gashi apo Shkurte Gashi, gjithashtu edhe emra të tjerë të showbizit të cilët ishin prezent. Këto jemi duke parë momente nga vallëzimi i çiftit dhe realisht duke shumë bukur, kujtojmë se janë në fakt edhe në pritje të fëmijës së tyre të parë, lajm që e ka publikuar edhe vetë boksieri për 35 vjetorin e lindjes së tij, ku ka bërë një shkrim në Instagram duke thënë se është dhurata më e bukur që mund të merrte. Padyshim një dasëm mjaft e komentuar, një nga çiftet më të bukur që është e vërteta dhe dasma e tyre ka qenë normalisht prallore, ashtu siç i takonte ç'është vërteta. Ndërkohë do të ndalim për të folur pak për sa i përket një çift ish çifti, kështu duhet t'i quajmë fiks fare, sepse lidhja e tyre as u konfirmua ndonjëherë, as u mohua ndonjëherë, por ama mbet ndarja ama ishte bëri buri një. Po flasim pikërisht për modelin e njohur ruse Ariana dhe reperin shqiptar Don Johnny, të cilët besa duket si nuk e kanë ndarë shumë mendje nga njëri tjetri, ose më saktë Ariana nuk e ka ndarë shumë mendje nga Don Johnny. Së fundi flitet se reperi ka filluar të ndjek në Instagram Tia Alkedin, e cila është miss Siria, dhe këtë gjë Ariana e ka bërë re me njëherë, e cila i është përgjigjur edhe ndjekësve të saj, duke thënë ai është i zënë me miss Sirin, pas komentit të njërit nga komentuesit ku i thotë se Don Johnny po i shkruan. Dhe mesa duket modelja nuk mund ta harrojë kaq shpejt reperin djali, për të cilin ajo u bë gati për të mësuar shqip, filloi domethënë të mësoj shqip. Filloi duke mësuar traditat shqiptare, gatimet tradicionale shqiptare, e prezant... Byrekut. E kupton? Një vajzë që mëson për ty, që është ruse, se si të hap 5 byreku me 5,
Nuk e di, domethënë. Çdo më. Propozoje. Don Johnny kishte plane të tjera me sa duket dhe Ariana nuk përmbushte, le të themi kështu, kriteret e tij në listë. Ndërkohë siç e the Ardit, situata duket e komplikuar ende mes tyre, sepse ndoshta nga ana e Don Johnnyt mund mos ketë më ndjenja apo ai të ketë vazhduar me jetën e tij, ama modelja ruse Ariana duket si ka ngel mendja tek reperi shqiptar, por gjithsesi mbetet për të parë se çfarë do ndodh edhe me këtë situatë. Bëni tatuazh, më çesi. Tani do ndalemi tek ishulli privat I Bill Gates Ardit. Do thua Sepse një vajzë blogere e njohur këtu në Shqipëri dhe në Kosovë, sidomos, që është Artanitaj, po pushon në ishullin privat të Bill Gates. Tani, jo gjithë njerëzit e kanë këtë fat Ardit, por ndoshta kur shikon Artën e kupton që fati I ka buzëqeshur kësaj vajze. Kudo që shkon Ardit edhe në ishullin privat të Bill Gates, ndoshta në këtë rast u kanë ndarë disa nga fotot. Po si është me aplikime, po thosh si green card, si lotaria amerikane për të vajtur aty. Po shikoj një se ku dhe Ardit, por nuk besoj të bësh dot foto kaq të bukur asa ka bërë dhe Arta. Jo, jo. Ne jemi duke I parë edhe tani këtu në program. Un foto mund tentoj të bëj aty, po aq të bukur asa që kanë dalë Artos, un jam I bindur që nuk më dali. Lesa po të ishim ne të dy për shembull në ishullin privat të Bill Gatesit, un dhe ndonjë foto mund ta kisha nxjerrë të një çështë vërteta. Po pra, ka mundsi, por ndërkohë Arti do të mbetet mister kjo që the ti. Si ka shkuar dot Arta Nitaj në ishullin privat të Bill Gates? Kjo është çështja më e rëndësishme. Mos kanë kështu fondacioni Belindas edhe Bill Gatesit që kanë kështu për një fat lum ku don në botë e edhe na viziton në ishullin ton privat. Kliko këtu. Kliko këtu. Click here to become part. Me sa duket ky do të jetë një mister, por ama për të paktën disa kohë derisa edhe neve të kemi mundësin që të zbulojmë pak më shumë se si mund të shkojmë në ishullin privat të Bill Gates që të postojmë dhe foton në Instagram, ashtu siç ka bërë edhe Arta. Ndërkohë, do dalim për të folur pak për një foto e cila ka qarkulluar në rrjetet sociale dhe menjëherë ka marrë vëmendje dhe po flasim pikërisht për Bebe Rexha, por dhe Malumën. Ky I fundit në fakt performonin në Tiranë vetëm disa javë më parë. Jo. Jo, Lesa, nuk është bashkëpunim. Mos u bësi unë tani. Okej, në fakt të dy artistët e kanë provuar disa herë dhe kanë publikuar foto me njëri tjetrin shpesh. Në këndë me të dy, kanë provuar disa ndryshme, disa këndë, kanë parë se kush e ka profilin më mirë nga cila a dhe kanë vendosur që të publikojnë foto, por ama ata kanë qenë në Miami në fundjavën e garës së madhe të Formula 1 dhe kanë vendosur që të shpërndajnë këtë foto për t'i treguar edhe një herë tjetër botës se sa miq të mirë janë me njëri tjetrin. Por ama Lesa ti e the mirë, ata nuk është se kanë bashkë punuar me njëri tjetrin. Pse jo ndoshta Miami mund të ishte ai vendi ku mund të ketë ndezur ndonjë, le të themi kështu. Shiko pash edhe atë djalin unë që është pjesë e The Chainsmokers, pra Maluma, një nga The Chainsmokers. Aty Bebe Rexha, kështu që Ardit, ku tjetër të shkon mendja përveç bashkëpunim? Realisht, ne flasim realen atë që shohim, nuk është se shpikim gjëra kurrë këtu në program. Kurrë, asnjëherë. Ndërkohë, tani do të fokusohemi tek Patrick Ramosaj dhe Angel Shkira. Më duke që në se Ardit ti e mbanë mund shumë mirë që gjatë qëndrimit të tyre në shtëpinë e Big Brother, Angel është ai personazh I cili doli dhe bërtiti duke I thënë Beatrixës në sy, moja ideal po tallet me ty për donat. Domethënë ja tha live këtë gjë gjithë Shqipëria. E kupton? Kështu që tani ka patur nga ata personazh që kanë reaguar pra falsa në rrjetet sociale ku I kanë shkruar për sa I përket asaj deklarate as së kohë të Angel Shkirës që nuhati të gjithë situatën. Dhe Beatrix I ka reaguar në Twitter duke shkruar: Angel ishte aty për mua kur askush tjetër nuk ishte. Ne kemi gabimet tona, por në fund çfarë vlen janë qëllimet e mira prapa tyre. E dua atë me gjithë zemër, ne jetojmë dhe mësojmë. Kjo është moto. Ndërkohë Angel sigurisht që ka ardhur me një përgjigje. Ardhi duke thënë: Unë doja vetë të jesh e lumtur dhe këtë e doja për mua gjithashtu. Jam e sigurt për këtë sepse e kam parë në sytë tu me qindra herë dhe kjo është çka vlen për mua tash, ka shkruar Angel. E mbi të gjitha edhe kjo foto që jemi duke parë tashmë e ka publikuar vetë Beatrixa në profilin e saj zyrtar të Twitterit duke thënë që raportet mes vajzave tashmë janë mjaft të mira, janë shëshuar të gjitha. Jo, edhe në shtëpi ishin raportet e mira, thjesht Angel kishte ato, le të themi, ishte shoqe, ishte shoqe, ja tregonte ashtu siç ishte Beatrixa, të vërtetën në sy të vërtetën e lidhur. Nuk e kupton ndonjëherë. Të vishën syt Lesa. Kur shoqja apo shoku jot I ngushtë të fletë, të thotë, po shikoj ndonjëherë, mendoj dhe njëherë si nuk e dëgjon sepse thua nuk ka mundësi, e kupton? Shikoj flutra xixa, e shikon kështu me kujtun. Okej, kra. Ke flutra. Ke çka ka çka përdoret në terminologji tjetër. Ti ke gjitha kafshët e mundshme. Ai do të ishte aty për ta tundur nga supe, e kupton? Por
Eurovision. Me sa duket, një, le themi kështu, krijues mjaft I njohur brazilian, I quajtur Pedro Leoplodon, ka akuzuar këngëtaren shqiptare se I ka kopjuar veshjen. Në Instagramin e tij, ai ka publikuar disa foto, duke thënë kam nevojë për ndihmën tuaj. Më kam përdorur dizajnin e veshjes time pa lejen time dhe mbi të gjitha pa ma dhënë asnjë lloj krediti. Dhe menjëherë nëpër portale ka gëluar I gjithë rrjeti për sa I përket faktit se ndoshta veshja e Ronela Hayatit mund të jetë deri diku plagjatur. Por për këtë ama ka reaguar në mënyrë shumë të shpejtë dhe stilisti I njohur Niko Komani, I cili ka folur edhe në Friendzone për sa I përket veshjeve që Ronela do të ketë gjatë Eurovision dhe ai ka thënë çdo gjë ndodh për një arsye. Ekipi ynë është duke folur me Pedron dhe çdo gjë është nën kontroll. Faleminderit. Ky ka qenë një vetmi reagim nga ana e Niko. Veshja që ka publikuar Pedro në këtë rast është publikuar në profilin e Instagramit përpara se Ronela të shfaqej në tapetin turkez, sepse nëse ai po akuzon për plagjatur, kam përshtypjen se duhet të ketë një postim që ka kohë që është në profilin e tij të Instagramit dhe komentohet në këtë formë për shemb. Më lër vetëm sa të bëj një check të vogël sepse nuk jam I sigurt për këtë pjesë. Është publikuar në datën 29 prill të vitit 2020. Kështu që ka shumë kohë që është publikuar. Pra nuk është kjo veshje që jemi duke parë. Atëherë është identike, është identike në fakt nëse shikojmë kështu vizualisht. Nëse shohim kapelen, domethënë detajin e flamujve I cili është edhe ai aty, mund ta themi këtë pjesë. Nuk e dim tani mbetet thjesht për të kuptuar ose mbi gjithë edhe për të komunikuar me Nikon se a janë frymzuar nga ky artist. Shikoj, nuk është frymzim. Nëse bëjmë krahasimin e fotos me Ronelën. Kjo praktikisht është plagjatur e pastër, pra është një kopim I pastër I veshjes së Ronelës që ka patur në tapetin turkes, që ne e komentuam edhe ditët e djeshme dhe madje u cilësuar edhe si një nga të veshurat më mirë me veshjen e këtij artisti. Teksa ai pikërisht tregoi atë çfarë ka ndodhur ose atë çfarë mendon se është bërë padrejti nëpërmjet Instagramit dhe menjëherë u bë një lajm mjaft I bujshëm. Të shohim tani se si do zgjidhet dhe mbi të gjitha nga reagimi I parë I Niko Komanit ne po kuptojmë që ata janë duke komunikuar me njëri tjetrin, ndoshta mund të kenë kuptuar se ajo çfarë ka ndodhur ka qenë gabuar, do të fillojnë të japin kreditet e duhura artistit të fjalë. Kjo thjesht mbetet për të parë dhe vetëm koha do ta tregojë se çfarë do të thotë realisht midis këtij problemi nga ky artist brazilian dhe ekipit Ronela Hayatit në Eurovision. Ndërkohë Ardi tani është momenti që të kryqëzosh gishtat. Të kryqëzosh gishtat sepse do të çojmë nga studio. Po I kam kryqëzuar edhe këto të këmbës, po nuk I shihni dot. Nga studio e Friend Zone-s do të çojmë energji pozitive në Torino tek dhoma e hotelit Ronela Hayatit që po bëhet gati. Ronela, na. Për të ngjitur sonte në mbrëmje në skenë dhe për ta çelë Eurovisionin duke qenë se do të performojë para, prandaj si thua të shijojmë të gjithë sot edhe këtë moment këtu në program sekret nga Ronela Hayatit. Dalë që para Roni! Ja, kur I kthehemi në Friend Zone, tani është momenti të ndalemi sigurisht tek rrjetet tona sociale. Mos harroni të na bëni follow në faqen tonë të Instagramit Friend Zone ABC, por gjithashtu subscribe, mos harroni në kanalin ABC News Albania në YouTube, sepse aty keni të gjithë programacionin e ABC. Ndërkohë tani do të ndalemi pak tek një palë këpucë ardhi që I ka publikuar një nga brendet më të njohura, siç është Balenciaga. Por të themi që këto këpucë kanë diçka shumë të veçantë, sepse duket sikur janë veshur nuk e di se sa herë. Ti I sheh për shembull dhe thua, "Okej, jam për të hedhur." Si që janë, kështu ti kapësh, ti hedhësh, ti djegësh, ti përplasësh, nuk e di se çfarë mund të bësh, por e di se sa kushtojnë ardhit. Ha, një ndesa. 625 dollar. Këto atlete që je duke parë tani në foto, këtu në ekran, I shikojmë për shembull gjyshet tona, këto thonë që 625 dollar. Këto atlete sigurisht kanë ngrënë qend sepse është sikur po I dëgjojnë domethënë tani që I komentojnë. Gjyshet tona të dashura keni mjaft të drejtë me çdo lloj paragjykimi që jeni duke bërë mbi këto atlete dhe me çmimin e tyre të pajustifikueshëm, sepse unë nuk e kam iden se si një brand mbi të gjitha mjaft I njohur si Balenciaga mund të shkojë në mendje që të nxjerrë në shitje këto këput dhe mbi të gjitha të pretendojnë se ka njerëz të cilët duan të blejnë për 625 dollar. E theksojmë dhe njëherë tjetër, 625 dollar. Do mahnitesha në rast se ato do të cilësoheshin ndoshta si
putës mjaft të shitura. Shiko tani, se do ja shohim avash avash Justin Bieber, do ja shohim Kanye West, do fillojmë t'ja shohim Kim Kardashian që është kthyer një nga imazhet, kështu që automatikisht besoj do të shiten ardhit, është pa pozitë. Ndërkohë tani të ndalemi pak tek Kylie Jenner, duke qenë se është një nga influencers më të njohura në të gjithë botën, pa diskutim Kylie është një nga emrat që pëlqejnë shumë, klikohet shumë, çdo gjë që bën kthehet te lajm, por duke qenë se përpara disa ditësh ishte dita ndërkombëtare dhe botërore e nënave ardhit, Kylie Jenner e dim të gjithë që ka dy fëmijë, vajzën e saj Stormy dhe djalin e saj cili ka ardhur në jetë disa muaj më parë, por ende nuk e ka bërë publik emrin e tij të dytë pasi e quajti Wolf. Kylie ka vendosur të ndajë këtë video në profilin e saj të Instagramit, ku mund të shohim vetëm ekon që ka bërë djali disa nga diparit të vjedhim aty, ndërkohë shohim edhe momentin që ajo i prek dorë. Një video shumë e këndshme në fakt. Dhe një video mjaft të pëlqyer dhe jo më kot teksa është edhe një nga emrat që gjithmonë kërkohet që të mësohet pak më shumë rreth jetës së saj private dhe sa herë që Kylie por edhe personazhe të tjerë të familjes Kardashian Jenner bëjnë publike gjëra të tilla, menjëherë marrin një vëmendje maksimale. Mm-hmm. Por ama vëmendje të madhe ka marrë për gjatë orëve të fundit Elon Musk, fillimisht me anë të një statusi në Twitter teksa tregonte dhe shprehte, e themi kështu, të gjithë mundësinë reale që në rast se do të ndronte jetë, ishte kënaqësi për ju që ju njoha, ka shprehur ai, i komentoi nëna e tij më pas. Elon, kjo nuk është shaka, më pas ai u përgjigj duke thënë sërish me nota humori në thonjza sepse nuk po e kuptojmë realisht se çfarë po ndodh, është një shaka e bukur, por ama duket sikur këto lajme po përforcohen akoma edhe më shumë teksa Musk postoi në Twitter më pas informacionin e dhënë nga Dimitri Rogozin, kreu i agjencisë ruse të hapësirës Roscom, për mediat ruse të dielën broma, dhe Rogozin e postoi vetë deklaratën në Telegram. Ai mburri në fakt ditën e djeshme se Rusia mund të shkatërrojë të gjitha vendet e NATO-s për gjysmë ore dhe akuzon Musk se ka ndihmuar duke i dhënë pajisje Starlink si dhe degëve të ushtrisë ukrainase. Më pas erdhi dhe statusi i Elon nga ana tjetër, i cili shkaktoi polemika mjaft të mëdha që është e vërteta në rrjetet sociale, por ama duke sikur të gjithë njerëzit ende nuk po e kuptojnë në rast se është thjesht mënyra e të bërit humor nga ana e njeriu më të pasur në botë. Apo realisht ai ndjen një shqetësim dhe një rrezik që ka dashur ta tregojë në këtë lloj forme. Okej, okay, nëse ka ndodhur kjo e dyta, i ka dhënë sinjalet e para Elon Musk, kështu që Rusia besoi për momentin do të rrihiqet pastaj. Çfarë me Elon Musk, ai vetëm po punon për të zhvilluar planetin tokë në cilin ne jetojmë ndër vitet. Po ka njerëz pjesa më që nuk e duan zhvillimin, çfarë është vërtet. Ndërkohë tani do të ndalemi tek Eurovisioni, duke qenë se është kryefjala e ditëve të fundit, por sidomos kësaj jave, duke qenë se kompeticioni nisonte në mbrëmje, do të ndalemi tek Andrea që është përfaqësuesja e Maqedonisë Veriut. Me artistën në fakt ka ndodhur një incident dhe ajo është sulmuar në vendin e saj sepse të dielën që ishte para kalimit i yjeve në tapetin e kush, ajo ka hedhur në tokë flamurin e Maqedonisë Veriut. Tani ka patur shumë reagime dhe madje pas asaj çfarë ndodhi, ka patur një deklaratë në krye të faqes internetit të transmetuesit të Maqedonisë Veriut, i cili ka dënuar ashpër hedhjen e flamurit siç u tregua gjatë ceremonisë hapjes. Pas gjithë këtyre deklaratave, në fakt, edhe fakti se kjo është diçka që dënohet në disa shtete edhe me ligj, pra të mos respektosh një simbol që cilësohet si kombëtar, ajo ka reaguar pas kësaj situate ku ka kërkuar sigurisht falje për gjestin e saj që realisht ishte shumë i shëmtuar. Padyshim që deklaratat e mëparshme nga ana e institucionit të festivalit të Maqedonisë së Veriut ishte i menjëhershëm, me doza shumë të larta dhe të ashpra që është vërteta ndaj artistes, por ama kjo deklaratë e saj duket sigur të paktën për momentin qetësoi gjakrat. Kënga e Suedis me cilën na mbylli programin e sotme, mos harroni shihemi nesër dhe votoni për Onelën gjithë që keni mundësi sonte. Kalofshi bukur, mirupafshim.